Me ardhjën e drejtorit të ri në zyrën e televizionit në Durrës së Ermeni Sakut, ka filluar dhe puna paraprekenditore për vitin e ri 2018. I emëruar në fund të vitit kaluar në këtë detyrë, ish koordinatori i Partisë Socialiste në Durrës erdhi në kryet një prezantimi më të rëndësishëm të televizionit në rang kombëtar. Në intervistën e parë të tij, Saku ka bërë me dije se tani ka nisur puna për inventarizimin e dosjeve të reja dhe të vjetra dhe pritjen e qytetarëve të parë që drejtohen kësaj agjencie për lejet e tyre të legalizimit. Ne kemi fillu punën duke sistemuar gjithë dokumentacionin për të pasur një tablo të qartë se si do të vazhdojmë më tej, t'i përkushtohemi qytetarëve, duke bërë një sistemi midis aplikimeve të vjetra, midis atyreve të reja dhe duke pa dosjet me prioritet. Pra që mos kemi qytetarë që kanë aplikuar shumë vite përpara dhe mund t'jen lënë dosjet, mund t'jen harruar nëpër sektor. Sistemi do hapet shumë shpejt, ne për këtë do i njoftojmë qytetarët, do bëjmë njoftim publik dhe jemi transparentë kjo gjë. Megjithatë ne qytetarët i presim, pra dhe sot kemi pritur qytetarët të cilët janë interesuar për dosjet e tyre, kemi marr pjesën e informacionit, kemi marr shënim dhe po edhe do japim përgjigje sipas afateve që kemi afate përkatëse, duke i bërë të mundur dhe dhënien pastaj në momentin që do hapet sistemi të lejes legalizimit. Brenda kuadrit ligjor. Një tjetër pikë e punës drejtorit të ri është struktura e lëvizjes së Durrës. Ai ka deklaruar se do të shikojnë profesionalizmin e punonjësve nëse bëjnë punën për cilën janë paguar, thotë Isaku. Kam përshtypjen që stafi është profesionist, megjithatë stafi duhet të marrë përgjegjësi dhe të punojë, të japi maksimumin e punës për atë që paguhet në fund fundit. Ish drejtori Flamur Gjuzi i përkisë forcës politike të LSI-së dhe një pjesë stafit i përkisë kësaj force politike.